Shokëm mirë se erdhët, më. Ne kena i orë që kena ardhë, të shi e në tuhik. Sa në bojnë e këto? Po pyte po ti kaloje e kjo zonja. Po pse më ku jena ne këtu në doganë që ti kaloje? Markete pur, më! Jemi supermarket, zotri. Do një qese? Normale që do një qese, se ku ti fuzim dryshe këto produktet e supermarketit. Po, bën 200 lek qesja, do ju duen 5 qese për këto produkte, 1000 lek. Sare? 1000 lek qesja? Nuk du më qese! O, baba, në mërë një qese se kemi shumë gjëra! Mire, kacuni, meri 2 qese se ke gjitho gjëra për të marrë. O, zonje, a t'japi gjo përqindje ku shetë këto qeset që do me ne dhonë me zorë? Nuk du qese për tëmë! Aaaa! Po, mire, se unë për t'i kisha! Aaaa! Ma i ndorë, pra! O, baba, në mërë një qese se kemi shumë gjëra, se kemi si ti majmë! A ka mundë si për tërë, mos n'a japësh men, po t'fish këtu, edhe t'mushesh gjepat? E, i se kota dhe gjerë to. Pip. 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 Qa t'pojnë, pa? Kap, Gjona, sa t'munesh? Pip, pip. Në rrës pis. Pip, pip. Pip, pip. Pip. Ajde, bërgder shpetë, se s'kemi shumë kohë. Qaf shtetën, shko kap i tjetër tjetër si kjo se nuk po më kap tu. Një sekund, një sekund. Qa është kjo? Së është e jona kjo, qa do me la fut me zordi? Kjo është imja, po. Kjo është patatit, thash, a kemi kur nga të svojmë në i film darke. Po që kemë më bregder? Po ta fuzu në i shpull nga të smoj sërë dush gjatë filmin. Po që... Po do të me heqish të është patatit nga ato me lotari. Heqim e këto pis ligje, se nuk të bëjnë mirë. Arqojmë lekne me buta ligje. Boja qefin qunit, qeke! O zoje, a keni përqindje dhe të patatinat ju që tashkin me ne dhone? Nga nërë dhe rahat me qitë patatina, aaa! O se dushire, për qunin e kisha, aaa! Gjët tjetër sotri? Kena dhe i arkë me pira aty. Po ku ta majmë dhe arkën e pira së po? Qësë jemi pjot? Qa kemër për këtërë se doj pinja dy pira rrugës edhe do në lirohet ajo. Kaj sotri? Po shifje e sa shkojnë këto? Edhe pastaj, puna të prun legë. Në të më marrë se patatinën. Jo, do më borim ca birra tjera. Kjo jo shkërin 62.000 lekë. Pa. A fashë, a fashë. U fashë, sa shko kjo fatura, jo sa shqeraja marketit. Jemi i supermarket. Po shumë shtreti pasin i qmimet ju të supermarketit. Dhe sa do jetë shkon dhe fatura ty, me gjithë të birra që ke marrë? Pa s'ma kanë fajn birrat mu jo. Ma ka fajnë patatina që merë kërë! Po s'pa more pra patatinën, ma hoqë! Po shajnë për këtër, po shajnë, ma i sekund këto këtër! Ko ti fuzu këto të një opadë! O pasë, s'pa majtë të këtër që këtër! Ma i sekund zjerë portofolin! Mizerje! Sa është kota jo, fatura? 62.000 lekë, që këshpejtë se pëm presin njerëzit! Po ku i ke njerëzit ti mi, oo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 
Barktar, nuk na dalin legët, kena i dyshe aty ti? Kisha dyshe, unë kisha ble patatinën. Atëherë do detyrohemi të heqim ja dyqonat vogla. Hiq birrat o pa. Pa nuk na frasin birrat mërë për tërë. Do majmë këto gjonat bazike, edhe do heqim gjithë këto tjera qas na duen. Mirë. O, ti, Zoja, se nuk i plotësojmë do të në legët, se shkova do të në bankomatë dhe... Ska problem, mund të pakush me kartë. Ja, më s'ka që po heqim ja dyqonat vogla. Si të dush. Për shumëll, ja. Sa da gjejë, se thot, këtë mjellin, tu do donim. Pa! O, pa, mëse i shmjellin, po se kemi me bo kekun! Kekun, e? E? Pra këtër, nuk kemi lek, s'kemi që me bo, duhet të heqim. Keni kek të gatshëm këtu, është shumë i mirë. Do bëjmë mështrejnë, po të buni shpi. Ore, që ti merë lek nga këto gjonat që shetë mus ma esh njëri nga menja. Nuk du në kek po të thëmë. Pa se të doshere, për ju e kisha, rejni pa mëllësin, pra. O, pa! Po si të dhe deshë për ambëllësirë, u bo! Po që a kemër bërgë dërë, se do djekim i qikë sheqerë edhe do e majmë si lëpirëse. Ta shi me që... Në ronë, qo... Keku nuk do e bojmë, kishim heqë dhe këtë gjalpin, kishim heqë edhe këto... Ku janë vezët? Të heqim dhe vezët, edhe të kishim heqë edhe...
Qumstin. Jo, qumstin, pas se e hape me provu, a është i prisa, pa jo. Hishi këto, zoja, sa shtojnë? 58.000 lek. Po ti hoqe për shtove, mërë pa. Ja, bre. Po së në talim prap, mërë bërgër. Ate, shiko që do bëjmë. Do heqim dhe këto makaronat, se me që hoqim gjalpin, me që s'kemi me që ambej bot tjetër. Do heqim edhe kafen, do vazhdoj të apit shtrydh me të lokali lagjes. Sa në bëjmë të shikë dhe? 56.000 lek. Së në talim mërë bërgër prap. Do heqim këto pullën atëherë. Taksirat bërgder, do i bëjmë perimet, vetëm perime në forë. O mos ja fut koto pa! E drejt, nuk ja vle me hapë sopën për dy perime, ishi dhe këto perimet. Avash, sa shkojnë o zoje? Avash, avash. Do. Ta shi i gena plotësu e sigurët. 50.000 lek. O qa pojt këshume, jepja me të gjitha, na, me të gjitha, fej. Gjitha? Jepja, na, urdo, ishi të gjitha. I hoqe? Na! Ska bo, bësor! Pa, zoje! Sa shkoj të shi? 24.000 lek! Po si më 24.000 lek? Po ne e hoqim të shi dhe mërë vla! Ske heq arkën me bira! Iqe ato bira të balë në meca o shqime, atë lutem! Dakor, do t'i heqim birat. Ato bira, da mund t'i heqim, zoje? E t'mojmë ca bira më t'vogla? O, ba! Po që do hajmë në bira, do hajmë? Dakorder, dakord! Do majmë ato patatet dhe kusurin dhe bëjmë bira. Vetëm patate? Po që do hajmë ne? Patate në furë. Patatet skushme. Patatet zime. Qel me patate. Sup me patate. Lëng me patate. Pure patatesh. Hap gojën, qërdo! Ate patatina ndeshën! Nuk kam lek për këtër me të bje putalishe ty! Po sa lek ke prasënat shmene? Ja, për ti numrojnë dhe i herë. Pes... A pra? Aq pra pes! Si pes? Pes për lekë? Po. Po që anë ato letra që numrojnë dhe ty? Ja, fatura ujsh, fatura dritash. O zoje, 5.000 lek kena ne, a mund t'aj bësht të patatet dhe kusurin birat, lutem? O, me 5.000 lek, i bjet marsh 1 kile patate, edhe 4 birra. Si mër 4 birra, më dhla, po 4 birra nuk ndalin vetë mu. Po vetëm ti do pishu, pa. Po t'lutem, me do dhe për ne, mos me vetë patatet dhe birat. Tamën e ndoj gjatë, lutem, ku atë për mu. Takart, takart, mos mi po ato 4 birrat, zoje, po më po 5 birra. Po ba! Po ba, si 5 bira! Iku një ka fut kotë! Par këtër, me kaq sa janë rritë shmimet, u bon atym nga nervat, kështu që më duhet me pikë të birat që të sojmë i qikë! Keqe teta! Ajde këtu ti! Mire këtë patatinën! E ke dhurat nga teta! Për mu! Ajde këtu! Mos ta është vetëm ti, e? Da më herë, da më herë! Ajde këtu, ajde këtu! Mire dhe këto patatet se jarrut! Ha, falti! Fitova! Qeqa! Fitova! Qeqin! Pa hamër bërgër, se një pagën patatina fitove, sigur qa fitove! Ja, ja! Pa fitullu atarin e patatines! Qare? 5 arka me bira! 5 arka me bira! Qeqin tito! Do këtem bira! Deri pas viti 3! Po sa që të t'japë t'i erë? Si se? Do japë saj tetës, t'japë i burit vetë me që më la patatinat. Urdëro! Jaaa!